Njerëz i rujt zoti nuk shaj njeri, unë nuk ofendoj njeri, por thash, njerëz që merren me llafe nuk i du. Sidomos nuk mund të kem unë moderator që merren me llafe me mua, tallin karin me mua, a kupton? Bëjnë ironi, ironi me mua nuk mund ta bëjnë, a kupton? Aq. Tashi daç më shajnë, daç gjujnë kundër, daç merren me llafe, bëjnë çfarë të duan grupi. Grupi. Hyn ajo tjetra, ajo tu bo foton e çunit tim, ajo me, me syze, me dhëmbët që, tu bo komente ke live-i, atit. Këta tu zgërdhi, tu bo gjithë grup. Këta tu imitu djalin tim, ta tu zgërdhi si grup. A është normale? Tu bo ata e me emoji me syze me dhëmbë kështu. Po ikra. Po ikra. E. O, nuk du njeri unë lali, jo. Kush më gjun faleminderit, nuk du muhabet me askënd. Me askënd s'du la, e, muhabet, me askënd. Le të flasin, bëjnë grupet e veta, sa shu, gjithmonë ashtu është marrë me llafe. Hyn ajo tjetra që unë s'flas tu marrë me llafe, ajo këja se s'du ta përmend. Po ik lal. Do m'ulin mu këto, ja, hikët, hikët, a, që do bëj, do vdes tani, pa ju, do vdes, do vdes. S'ka vdek pa nonën teme që më ka bo kokën, nuk po vdes. Jo, jo, s'po jap vëmendje, kam vetëm fjalët e fundit. Unë s'po vdes pa nonën, babën tem, pa vllajin tem, nuk njoh mbesën time. Interes. Cili interes? Interes leku, për lek jena këtu. Për lek, për ça jam unë këtu? Me ngju hallet e juja? Për ça jam unë këtu? Për lek, po u kriju një shoqëri, mirë, shumë mirë, po s'u kriju, s'ka problem. Na man për interes. O Lali, për gifte jena këtu o zemra, për ça jemi këtu? Po u njof naj person që është i mirë, naj çun me e pas dashur, naj shoqe, naj shok, që ja vlen, po. Po ja shoqni që merret me llafe tall karin me mu. Unë e mërzitur në depresion, këto tu bo dasëm, jemi në fest neve, jemi në fest. Po ja Lali, se po je shoku im o shoqja ime, nuk jem festi. Nuk jem fest. Mos më çoni mu mesazhe. Hami, hami, do futesh ti, hami, hamo, hama, hami, hami, marrin policin, ku je, ku je. Tallin karin. Një shok shok o shoqe merr në telefon, hami suada, ça ke, hami budallaqe, pse bo kështu, hami ha, merr në telefon. Ka marrë në telefon kjo buza. Buzën as e njoh fare, më ka ble ca parfuma. Më ka marrë në telefon, oj budallaqe futu live, pse i bë qefin njerëzve. Ka marrë njerëz, më ka shkrujt kjo Luna, më ka shkrujt hartime, më ka shkrujt njerëz hartime që as nuk i njoh. Më ka marrë një, për, një person që s'du ta përmend këtu, është një shoqe e njihni dhe ju. Ka qenë moderatore ime. Kurse këta, grupi këtyrve, moderatorët, shoqet e ngushta, shokët e ngushtë, tu tall karin me mu. A ngjon se shoh me të kuqe. Mu nuk më intereson në njerëz, daç thujnë ça du, na ka shfryzu, na ka majt për interes, na ka majt për kështu, doja me shfryzu, jo maja me të mira, unë jo them ftyrë, kur nuk më pëlqen diçka, jo them ftyrë. Jo a them ftyrë. Për gifte, po për gifte jam këtu, për lek jam, për lek, për ça jam unë këtu. Ju thash, nuk më pëlqen që boni ironi dhe tallni bythën me mu. Aq, pik, nuk ofendoj njeri, kanë jetën e tyrve, daç du me ardhë, daç du me ardhë, nuk ka problem, nuk ka problem, pik, a shifëm? Moderator nuk bëj, i hoqa, sepse moderatori im i herë, s'ka shans të bëhet mik me armikun tim. E para. Ke live-i këtit ishe gjithë hasmi im. Ke live-i këtit ishe gjithë hasmi im. Tu bo shoqni. Kjo tjetra tu bo amore shpirti zemra me hasmërinë të mia. Më vjen keq, nuk mundem. Nuk mundem. E din shumë mirë ajo edhe ai që unë me këto njerëz kam probleme. Ke probleme ti s'kena problem ne. E po atëherë si shoku im e shoqja jote, se ti po ke një problem me një person që ti ke problem me një person, unë për respektin tat nuk e flas ose mundohem me evitu apo jo. Nuk është kështu? A nuk është kështu? Apo kam gabim? Base jam unë gabim. Nejse, secili e mendon si don, thash unë nuk ofendoj njeri, kam live-in tim, kam gjërat e mia, kam ndonjë një dashamirës do kem dhe unë, nuk kam vetëm urrejtje, nuk ka problem. Nuk ka problem. Për punën interesit e gifte, jena gjithë për gifte këtu, nuk ka nevojë na ma për lek, s'na ma për lek. Na ma për lek, s'na ma për lek. Nuk na keni majt ju gjallë 5 vjet. 5 vjet, shyqyr zotit, nuk na majti një person, dy persona, na kanë majt shumë njerëz. Faleminderit shumë, nuk është nevoja me përmen. Aq. Aq kisha. Shkurt shqip. Llafe i merr ajri. Llafet. Nuk më pëlqejnë llafet mu. Nuk du stres në jetën time. Zhurmë. I dhash famës, thuj pastaj famë, ha ha, ça fame na ka dhonë. Po famë kam dhonë, se të kam sjell tre giftera ke live jot. Nga 10 veta që ke pas, ke 50, 30. Se aq e ke kapacitetin, a kupton? Ti ishe naj një që ishe i veçantë, naj një o naj njëra, po flas në përgjithësi, do kishe ma shumë audiencë, a kupton? Famë kam dhonë, normale që të kam dhonë famë. E të kam dhonë dhe lek, kam bo dhe me lek, me vërtet më keni nimu, faleminderit shumë. Gifterin e keni prej meje, ke unë e keni njof, nuk ose e kam thonë unë me gjujt. E nuk Jam xheloze fare për lekët se me t'i gjujnë gjithanej. Zoti ja shtoft për zotin t'i gjuj sa më shumë nuk kam xhelozi fare. Ai gjun kudo, kudo. Jo vetëm ke una, ke Gëzimja, ke Ramo këtu. Gjithanej gjun ai, nuk kam fare xhelozi ja për kokë kalamajve. Vdekshin i shapo, unë kam xhelozi për gifte. Unë kam vetëm inatin për Gjestin që merren me llafe e sidomos që bëjnë shoqëri bëjnë puçi puçi me njerëz që unë s'du, s'du me pa. Vetëm këte. I mushin menjën njëri tjetri, Suada është e keqe, Suada na shfrytëzon. Suada ju shfrytëzon, po pse lekët jua kam marrë me zor unë juve? Unë lekët jua kam marrë me zor, ju kam thonë gjuni me zor. O Lali, unë mjafton marr pillin, më rëmbone 20k me dy video. Nuk kam nevojë. Kur Nuk kam nevojë. Kur më grefet kari, unë dy unë dy video çoj i bëj unë qind nuk ju kam kërku lek me zor. Nuk ju kam marr gifte me zor. Kështu që mos flisni shumë. Na ka shfrytëzu. Pse me ju vua pistoletën në ballë, unë ju kam shfrytëzu unë juve? Qa thumi? E di që po ngec, e di ça të bëj. Nuk ka problem, le të më urrejnë, gjithë të shkretit janë mbledh nga unë, gjithë të shkretit i kam shfrytëzuar, ani gjomë. Gjithë të shkretit janë shfrytëzu nga unë, i kam shfrytëzu, i kam marrë lekët me zor, i kam hongër pasurinë me zor, këtyrve shkretave e shkretnit që janë, gjithë këtyrve unë i kam shfrytëzu, i kam manipulu, i kam bo, se ça karin i kam bo, zoti e din. Nuk di ça t'ju them më tepër, nuk di ça t'ju them më tepër, nuk di ça t'ju them. Po unë e shoh kativerën e personëve, edhe kur flasin, gjithë kjo ironi, për ça bëjnë ironi, deri dje hashin bukë me mu, deri dje, ça është kjo ironi kështu? Ça është kjo ironi kështu? Po të shajë, kush dojë, le të shajnë, le të dhjesin, s'më ha kari për njeri mu. Kam tre orë po se jam tu shpjegu i çikë, se isha pak duke ndjekur këtë live-in e famshëm, se po jap famë dhe në këtë moment normal. Ja Suada, tani kështu, tani kështu, flet ajo karja tjetër, ajo karja që ka kap atë, se s'du ta përmend as atë. Ka ka gjetë dashnor, dashnorin e ka vetëm trunin e vet ajo e Anglisë që ka gjetë atë në Angli. Dashnori i vet imagjinar. Kush e qin atë aman? Se po e hapa thesin e din ajo. Po e hapa thesin e hap mirë unë. Aman. Bëjnë grupe këta kundër meje. Halla, halla, sa e rëndësishme paskam qenë. Nxirreni, nxirreni thesin, mllefin që keni kundër meje, nxirreni, nxirreni, nuk ka problem. Ça më ndryshon mu? 500 veta, 600 veta i kam live unë. Me ju, pa ju, i kam. Gifte do vina njët me m'gjujt, kam 5 vjet tu, mos themi 6. Mu nuk më bën njeri dome për zotin, nuk më bën njeri dome. Sot jam 50 euro, nesër jam 1000 euro, pas nesër jam 100. A kupton? Faleminderit o Vita, shumë faleminderit, grazie tesoro. Nuk ka problem, unë nuk jam shumë për lajka, tezoro, shpirti, zemra. I qik me Eglën jam dhonë ma shumë. Pavarësisht lekët, giftet, giftet që ka hell në fillim, se kohën e fundit nuk është se ka hell gjo. Pavarësisht lekët, ishe i gocë shumë e mirë, shumë e thjeshtë, më pëlqeu, ishe i gocë Mu duke pa e djallëzume me që tallin kajnë, e djallëzume nëpër komente, ishe gocë pa e djallëzume, ish, është shumë edukat, është shumë e mirë, nuk e shaj, nuk e shaj, nuk e shaj dot. Por është fut dhe kjo në këtë grupin e manipulun këto karat e karuckat e tjera, e manipulun dhe këta me këta se kam janë ma ekspert ose kanë ma kohë në TikTok, a kupton? Shpresoj në gjomë se e shoh me të kuqe. Është shumë gocë e mirë, po edhe kjo ka fut me një grup me ta dallaveret edhe kjo tu bo këtë ironitë e veta, kupton? Kjo s'ka qenë kështu, nuk ka qenë kështu. Ka qenë shumë gocë e mirë. Adelaida dai buttami qualcosa tesoro. Ka qenë shumë gocë e mirë, nuk u merrte me llafe, gjithmonë isha nga ana ime. Tash edhe unë mund të kem gabime, e pranoj, gjithë kena gabime. Por ça të kam bo? Ça të kam bo? Ja kanë mush menjën, ose është vetë shu, nuk ka problem. Bëj ça doje ti. Dash do me fol, dash do me fol, mu s'më intereson. Mu kërcënimet nuk m'i bën njeri, do vish, do hapësh, do bësh, do flasësh. Unë nuk flas me zor, kur unë jam keq, unë nuk flas me askënd. Kur unë jam keq moralisht. Nuk du me fol, mrëm doja me fol, nuk e hapa telefon, nuk i shkrujta, nuk ju përgjigja. E pash edhe mënyra që më kërkun ato ishe si me tall bythën i qik, a kupton? Unë nuk isha në moment të mirë, ato ishin në dasëm, le të vazhdojnë dasmën e tyrve, ku është problemi? Le të vazhdojnë, bëjnë ça të duan. Çfarë të duan të bëjnë? O Adelaida, hami gru. Çfarë të duan të bëjnë? Çfarë të duan?